Nuk kemi doreza dhe alkol. Kryeministri Rama reagon për herë të parë për audiopërgjimin e Partisë Demokratike për koronavirusin dhe bën për një lek drejtoreshën. Një papërgjeshme foli dje. Kryeministri Rama ka folur sot për herë të parë në lidhje me audioregjistrimin e shpërndar nga Partia Demokratike, ku drejtoresha e qendrës shëndetësore numër 8 në Tiranë ngre mungesën dorezave mbrojtëse dhe të disinfektantëve në qendrën shëndetësore. Rama tha se kjo nuk ka lidhje me realitetin dhe quajti ato të papërgjeshme që luan me psikologjinë e njerëzve. Koronavirusi është një situatë serioze, por fatmirësisht ne nuk kemi ende asnjë rast. Një papërgjeshme foli dje, jo ka alkol, jo nuk ka alkol, sigurisht që ka probleme, por kjo nuk është pjesë e realitetit, kjo është luash me psikologjinë e njerëzve, është shprehur Rama.